Shkoki karamelit, kur s'ku mujt me hongër trileqe, se karamelin gjithë e kum prish, kur e kum marru vet, ja e kum djeg, ja mu ka bo e idht, ose s'mu ka qelë mirë, po kelmendi më ka pështu. Dua karamel për trileqe. Ta këshyrë me që thashti, qysh po na bëhet trileqja. Po do do të lutesha. Jo, jo dhe. Dua karamel. Shumë faleminderit, keni qenë shumë të mirë. Oh my god. Nuk e them dot ku dua se në përvështrimin tim secili nga ata dy patjetër fitorja vjen me rrezik. Jam një vajzë me këmbë tokë. Shkojmë në shtëpi.